Përshëndetje me ishte televizionit tonë, mirë se po takomi edhe kësaj rade. Ju jeni duke u shoqëruar me emisionin lidhur me tradita tona, ku sot kemi ardhur në PEI dhe jemi në odën e Bacës Bajram dhe do të bisedojmë me to për martesat që janë bërë dikur. Bacë, përshëndetje dhe faleminderit që na pranuat. Faleminderit prej juve që keni ardhur. Aq jam i kënaqur sa që ko gjatë një kohë gatë nuk jam knaq me musafir sa me ju që jeni ardhur, sa me juve. Një kohë gatë është që se unë jam i mësuar me musafir, na, jo sallone, po përgjithsisht shqiptarët, kemë shku të njëni tjetëri se i kemë pas tradit, i kemë pas tradita gjonat ma elementet që janë, kemë pas dashni me shoqishojnë, kemë pas bes me shoqishojnë, po edhe kemë pas dhim për shoqishojnë. Dhim të ka kënë, unë e në rrugovë, ti në duka gjinë, hiqë se më kënë gjoftë, por e të ka të rëgu dikush që mu më ka gjetë një rëzik, edhe ke thonë hajmë me detë, që e pas ka gjetë atë person, po keqë po kam. Ajo konë dhim për një dhe. Pastaj dashni, o konë dashni, një musafirë me të ardhë, si kur për shemëll që më keni ardhë ju, jem shkue e i kem thirë krejt mahalën, akraban, hajde se më kanë ardhë musafirët, ani musafirët, si kur qeni ju, për shemëll, pe i Prishtine, musafirë tranë, kanë ardhë burra, kanë ardhë pleqë, kanë ardhë menej, me zhvillu biseda, me bo muhabet, edhe të zemrës, pa dhe mua betë gojës. E une shumë jëmë i knaqën se jëmë konë të mësu me musafirë, kemi ardhë në qytetë, koha për bëjkat vetën, njerëzit po lypin jetes, matë këthilët e matë mire, matë ashtu, kështu që edhe une ku mardë për e i rrugove në pej. Edhe tash, së më ka ardhë kërkush. Musafirë, u thomë ju që s'kini ditë ku e kom shpinë, nuk më kini në gjoftë, po dhe nuk unë gjoftë, po dhe s'ja u kom ditë emnin, që ajo është musafirë, sa ta musafirë që të vinë dhëndurë, shokë, jarane, doslare, dhe me thonë shokë shkolle, shokë punë, shokë, këta nuk më dhërinë më konë musafirë, adi? Nuk i konsideroj musafirë ata, musafirë, për me më knaqë i një ju. Faleminderit shumë prej juve që kini ardhë me marë pjesë edhe me ma përkujtu edhe jerë jetë për së ditë. Faleminderit shumë. Paca Bajrama, na tregon pak se qështë jënë bo martesat ma herët. E dim që ka pas raste kur miku tja ka bo për hajrë fëmin qështë në djetë. Ka pas raste tjera me mësit. A na kalzon pak qështë jënë shku ma herët këto? Po, ti po thua qështë në djetë, e është tjetra që është konë, ja ku kanë bërë për hajrë, në këtë mënyrë që janë konë 2 gradë 7 zona, pa linë hiqë, që janë konë dashtun, edhe kanë deshtë mua fritë, edhe me miqësi ma tjepër. Hajde në qoftë se në linë njënit vajzë, njënit djallë, me jadon njënit qitrit, po edhe të janë besatua dhe ashtu kanë. Ashtu kanë veprua dhe ashtu kanë zonë besë, kanë zonë, ka marë funë ajo. Ajo kanë martesë. Edhe një jepë ashtu, edhe një jepë ashtu. Për edhe masi që janë rritë, janë bërë 15 vjetë për pjetë. Do më thonë, unë të tregova që prej vojzlije, prej djepit edhe dekteri në vaktin që është deshtë më martua, ka pas të rrifaj rasteve në besneshë. Jënë konë raste të mira, të në zonën abes, ashtu që shë ka folë baba, prindit, me pëlqimin e shpis, vlaznis, ashtu edhe ka marë funë, por edhe ashtu ju në datë knaqën ata që janë martua, si burri, si gruja, si nusja, si djali. Për sot s'po flasëm kur gjo, sot i dini ju s'kini nevoj me të regua une. Dasmat
i kem bo, ato i kem bo si mbas mundësis. Sa kush ka pas mundësi, sa kush ka pas qef, me bashku njerëz, me i thirë krushqit. Krushqit të na, është davadja, jënë davadja, e aty në nusëve që i kanë, jënë folë, i kanë bo qezat, i kanë bo ato teshat, që ka kanë pas qëllimin me i prunë në shpi, edhe tash është ardhë vakti me u davadën, ka shku miku të miku, thëtë, jëmë ardhë me lypë vade, kur për ma hebë vajzën, edhe ja ka caktu një vade, për dy javë, tri javë, edhe një javë ka pas rast, besa dhe mu i ka shkua, se thot, nuk më ka mujt me i bo qezdin, me i mri, me i bo punën, ata që kanë bo pundore vajzat tona. Edhe kështu ka shkua kësi problemit, ka thonë që edhe një muj kanë shkua. Po kur është ardhë vakti, një javë për para, besa ata të lartit janë thirë edhe ma për para, jënë dalë, i kemë caktu njerin, është dalë, e në i ka thirë krushqit, qëre filoni ka dasën për sot një javë, po u thirë, ka dasën të madhe, po u thirë me shpi. Në qoftë se nuk është dasën ma e madhe me thirë me shpi, se ka pas mundësin, ka thonë, Bajrami më ka përësit, ka bët falja, ka dasën, po të thiri një krushk. Po të thiri një krushk. Ose, adi? Kështu që po konë dasma të na. Ka pas shumë vlefte të madhe dasma të na. Dasma jënë bo shpenzimet me shok, miq, dashamir, ka zga dasma 3 dit e 3 net. Morën shembul, ka shkua, une vetjëm shkun për dasma, 7 dit i ka java, 6 dit jëm konë në për dasma. Kom shkua, mërkurën në pramje, tejtën e ke marë nusën, të premten, në basë gjus dit, jemi lëshu se ka zga dasma 3 dit. Atërna, më koftë konë se o deshë me shkua se e u bon dikur si në bazë punëtorve që kanë qenë në punë të shtetit, më me i marë nusët dilëve. Kemë shkua dasëm, shtunën pra me ka fillu dasma, jenë më ledhë mishtë të larktës, jenë më ledhë mishtë, jënë mlidhe dhe katunin në atë promje, veç katunin mës darke. E mishë si ja, ja banë gjia, kanë hangër darka ty. Katunin që kanë kontafur, ata nuk kanë pas nevojë marë për darkë. Kanë ardhë mës darke, kanë nej, kanë bon lojna, kanë bon tullifar qefit, që shme thonë, me tullifar instrumentave, me tullifar fjallive, po jënë marrë vesh, jënë marrë vesh. 100 vetë me konë, një kur ka folë, tane kanë njëgua. Në qëftë konë, fjallë gazmore kanë keshë, që sharake. Në koftë konë që so konë, fjallë o konë serioze, po edhe ja kanë begenisë, valla ka folë bukur, filoni jënë marrë vesh. E jo si tash, dasma, e sotit për mua, personalisht po folë, i tjertë jënë të knaqën, po unë e jo si jam i knaqën, është të lovi, se unë i mësu mu marrë vesh me njerës, me folë, me ata, e shohë një jaran, në qosh atje është me familjet vetë, ku me shku me folë, unë me ta për kërje tavolinave, për kërje familjes atje, asi, e banë, zbanë. Edhe me shku esë më në mërë në vesh për e aty në gazenicave që po bjënë, si kur ku mund dhe dhane, rababom, bababom, bababom. E, ajo është për mu është të lovi. Ne i kemë pas dasmat, jenë kontë shumë të lezeqme, aty në dasma jenë njoftë njërzit, që ka të kjenë e gjatë, 3 dit, jenë njoftë njërzit, jenë zonë edhe miqë, jenë zonë edhe pubratima,
janë njofti janë konë jarana, dostlar, jarana, preja saj dasmës ka pas shumë vlerë, shumë vlerë. Në të prome që kesh aty përvi ku keme, janë ardhë katuni, kanë lujtë, kanë nejtë, kur ardhë vakti më që më ra me flejtë, i kanë vetë zotin e shpijës, nësa kemë mundisë më shku me marë nusën. Edhe aja u ka caktue kohën, që e ka bo me mika tjetë, sa ka në cilin kohë ka mujtë, a i me i pritë, edhe, thot, kemë në dy ora me kona tja, po në tre ora me kona tja. A di që shtashë në bazë të rukë, se në bazë të, se doherë s'kem pasë të kërën, a kem shkua në kame, kem shkua me kualje, kem shkua. E o deshtë me caktua sapët që kur sa mundim. Kështu që jem qkep, në nesre jem bledh, kem hongër kaftjall, surlje të upani kem morë me veti, kongëtartë me veti, me shku me morë nusën. Defat i kem lonë të femnimi i kohë, të gratë. Defat i në kohën të gratë. Dhe grave, ja u kem lonë me bodajre, gjithë ditën e lume kanë bodajre atjere. Po, nejen e kem pas damas, jem shku, kem marë nusën, kur jem shku të miku, atje kem hongër cilë. Të miku, miku në ka këthy cilë. Po foli për rrugovë, se në duka qinë, maja. Dhe këtëri na, që hini që kjo, që këtë dasmat tjera që u bon rishtas, na krysh që u kem dhanë bukë, kur dhe nardhë me marë nusën. U kem dhanë bukë, kanë hongër bukë. Kështu që kem ardhë deri aty ku është konë e preferueshme me marë fund dasma, ka marë fund aqë bukur, edhe shumë rralë ka bon vaki, është në pofoli për rrugovën, 13 fshatra i ka rrugova. Që to nuse që janë dhanë që shtu për krye prindve, në 10 vjetë, 15 vjetë, 20 vjetë a ka bo vaki mu lëshua, a jo, edhe me u bon shemull, që shka mujtë me shku që ka filonit me lëshua, pse lëshoj, o bon interesant. Sot jo, e më rënprome në natë edhe si thot hajtë të shpjese. E kanë, sot e kanë ma demokraci, sot i lëshuajnë shumë kolaj, e atëherë jo si kanë lëshu. E a na të regon atëherë, kur e ka lëshu burri i grunë? E ka lëshu burri, atëherë ka lëshu burri i grunë, në qoftë se gruja nuk o konë ndërshme, njo, ndërshme moralisht, o fjalla, e ka lëshu në qoftë se nuk o konë, o konë hajnesh, hajnesh. Për këto dy sene, vajzat i kanë lëshua. E kështu që ato jënë konë shumë të ralla, edhe për ata s'ka bulazë më lëshua, po dhe jënë konë të knaqën me fjallën e prindit të cili ja ka dhënë drejtimin e martesë. E në ato momente kër është bo për hajrë një qikë të një babi një djallit ose kush e ka pruat fjallë, në kalëzëm pak është një farë fjallë që ja kanë thonë ato momente, i ka thonë baba i qikës, gjaku jem e robjët. Qka kanë dashë me thonë? Kjo është kështu. Jere tash pohim, opet këmë shtine atje, për jënë bo për hajrë. Oshtë bo për hajrë. Kanë qitë me altia, push ka pas, kush ka pas. O marrë vesh që kanë zonë filoni, filoni në qikën. E ka marrë. Kur atë ditë që ka deshtë më shkua qika. Që ka deshtë më shkua qika, o deshtë vlau, ose një jafërt shumë, i dashtë një asaj shpije, me hi me marë qikën për dore, edhe me qitë me u dërzua krushë që atje. Atëherë ka folë aja të fjallë.
që ja posh hajrin, robi është i yti, e gjako është i jemi. Do të thotë, në qoftë se ma mundon, pa regula, pa këto regula që i folja për para, bjenë në gjak me mu. A për me të adhonë robin, po të epi, për me pas familje, për me pas jetes, për me ushtua, për me pas miqësi. Bone e turturove pa nevoj, dje që kjo është gjak moshti jemi, unë së mund të fali. E mas jenë martu, cilat jenë konë dëtyrat e burrit ndaj asaj gruje që e ka ma në shpe, dhe pse e kanë qujtë e robë? E shiko, e kanë qujtë robë, se këty robë është merët në dy mënyra. Robë, kur i kanë burgos njerëzit, që i kanë burgos, por këto nuk është fjalë e burgosurë, po është fjalë e një antari, se s'kanë ditë atër në konë fjalëa, si që thomë tash një antari familjes, një robë i familjes, një robë. Jem shtua dhe me një robë. Në kofë se ka linë vajza, djala, qka të që ka pas lindje, aty kanë thonë që ushtume edhe me një robë, edhe me një robë. E njerëzit tash e kanë bo atë punë që pse me i thonë robë, janë konë të kupumë njerëzit, femnate, janë konë të kupumë, e jo s'janë konë. O konë kohë e o kupumë, së shkonë ajo kohë si është sot. Nuk është konë, edhe pra ta jenë kënë njerëzit të knoqën. Me siguri keme pas rast me i dveti edhe femnat, dvjetra që janë, dvjetra, më dhe moshatarët të mi që janë, ka me thonë, me knoqën e jem konë atërë se që ka jem sotë. Në më thonë, pëse? Aje ka ditë që ka punë dvjetat, i ka ditë që ka pas nevoj me mësua une për shramull, mu më ka nërë musafir, më më parë 10 vetë, 15 vetë, së më pasu në nevoj më shku me i thonë grusë, qitu më këta e bënë, këta e qitu më ta vishë. Sëll, a kem darkë se më ka nërë 15 vetë, më ka nërë në sobë. A kem darkë? Po. Ta në atë mirët. A jo i ka përmë, ka ditë që ka duhet për musafirë, e nuk o konë rëpë, për ata s'ka mujtë me konë rëpë, po o konë lirët. E lirë o konë. E njerëzit i kuptojnë ato gjona, jo aqë këthjilt, por shkojnë, e të në shkë dikushin zënë të vërteta, dikushin zënë të vërteta, ato nuk ujonë ato të vërteta. Robë një është qështu që shpo thomune, robë i burgosun është diqka tjetër, e robë antari familjes është diqka tjetër. Na ka, jem shtua me një robë, jem ardhë. Ose edhe në pas të marë nusën, i ka thonë robë që i ka ditë si robë të shpisë. Në marë shemull të vetja. Unë i kom 6 vajza. I kom pas 6, një më ka dikë, ne i kom 5 tash. Në Prishtinë kom një. Ato 6 vajzat mjet, i kom dhonë, ja kom dhonë dikujna. Ja kom dhonë atyne që i ka shkrua zoti me dhonë një, edhe cilë na jem bo se be prindit për me bon rahat familjen e vetë, njeri, sigurin. Po i kom marë reja të tash. Në vend të aty në vojzëve, në vend të aty në, i kom reja. Te une, jashta që numri është ma mongut. është numri mongut, që ato të mjetë jenë konë 6, e këtu i kom marë veç 4. Adi, aty pëm, pak, ma në humje jëmë, se që i kom marë, se që ka kom dhonë. Por, ajo është e përferuash me prej të madhe të zotë. Në kalëzë pak për respektin që u konë atëherë që e ka pasë, si ajo që u hynë shpe, si familja për ta? Respektin për të tregoj. Respektin është që shtit të afetën qaj një person vetë vetës. Bëhësh e bindune që asë nuk mundet me të qa dikush, por asë me të livdu dikush, në qoftë se ti nuk jep veti
mundësi për me të livdu dikush. A një dhash veti për mundësi për me të sha dikush, dje që veç vetë vetën e shan. Shkurtimisht du me ti të rëgu dy fjallë se janë interesant për mua, ndoshta edhe për juve, veç për me të binë, me të qitën në dromë. Shkova në gjami, qumon, shi i fali zoti shumë, jem dalë pe i gjami, unë e qadrën e baj gjithë, edhe kom qitë qadrën në krye, ishë bo një puqilë madhe për para aty, na dulë me pe i gjami e me të thonë 100 vetë, orë një person, nuk muj me i thonë asë, zdi që është me janë gjitë e një natina, që o ardë e i karati i puzit me kërë, e në ka bon bezarë. Dy gra, asa jone, ty shkua, me një burë, edhe une me shokë mi kënej në tretuar kënej. E komunjë, qadrën i kom shtu konë, për mësë me në mu lagë, në ka puqë më kanë këtësvi pikat. Unë edhe kur, e pava që u përljava me to, edhe për e shava, keqë shava. Shokët për keshin edhe për thonë, a dole prej gjamije që tash, qysh mujte me shohë? Thash, ore kështë e hoxha, i luta zotit për më shku në gjenet, po njerëzit e poshtërës për të lashkan më shku në gjenet. Adi, njona aso grave tha, ty të lumë të goja, që tu përdu më dalë tash të ajo? Ajo më ka këthilë shumë bukur, tha ty të lumë të goja, tha se nuk e shave ti, tha po e shava i vetë vetën, se që qysh në boni. Ato dy thene s'ka mujtë më shku i 100 metra, po shku dikun me himu, me hek ato tesha ja me voj i sëtë. Që shri boni zoti, kohëre boni. Që ka ljupa i përcem? Aje ka fitu të shamën vetë, aje ka hu për respektin e vetë, edhe kështu fitohet respektin da njerit, kështu edhe e hu respektin atë vlerën që ka ke. Jonë në 80-shin, jonë në 80-shin, për 80 vjetë, prej 15 vjetëve. E për pjetë, unë e komendu qysh me ba, me e pas, me mendu e me më thonë djali mirë dikush. Mu rrit mu ba burë, me më thonë dikush burë i mirë. Mu plak, me më thonë dikush plak i mirë. Këto dhe baba më ka alam, ka thonë, djallë rruje tritë tatë, burë rruje burnin, kur të bëhë shburë, plako rruje pleçnin, po që ka bëhët të ashtë aty? Për 80 vjetë, 8 sekonda i hupi në 80 vjetë, me vlerën të eme e hupi. Jare bil mës në bozot. Jare bil mës në bozot. E që ashtë, që kjo, është vlera, është që është ta fiton njëri u personi për atë shpi, për shpit, babës, është edhe ma vlerë. Edhe për këto, thot, ja kom pas kom qilua që të kem martua me këtë njerë, ka që mirë së ardhëne. Vlera njerit është shumë e interesant. Vete fiton edhe vete hupë. Mundohen njerëzit me ta hupë vlerën. Cilët janë ata? Ata janë njerëzit gjelozat. Nuk ka që me pa në të pa ty ma mirë, si me gjenje, si me punë, si me gjitha. Edhe mundohet me ta hupë, po nuk mundet. Ta qëtë jemen për pak ditë, diri sa njerëzit e marrën vesh, edhe a janën dhe të largohet, me siguri. Se s'munden, kur s'kesh dokument, tash për lypen, jo tash për gjithmonë jenë lypë dokumentet, jenë lypë dishmitartë, jenë lypë sandet e vërteta. Po miku, qysh është pritë? Prente nusës, qësh jam pritë në shpitë burit kër jenë ardhë? Kër jenë ardhë në shpitë burit, prindit, qësh e ka fitue, që ajo grua, që aty, që në shpi, që e shembu, misht e djallit tem, kur në vinë mua këtu, unë me nëzipres, më u thonë, o, është gjeldën, me jullë mirë,
me nej, me bon lojna, me bon qef, me fol, me asishne edhe me koncentr shpirtin ja u epi, u bojnë muhabet. Pse? Pse motra tyne ma ka regullu shpin. Ma ka regullu shpin. I herë mas parit kanë dalë familjet mirë, e pa vedjalin si kur drita. E, jënë dalë familja mirë. Ajo është shpirt dhanë në këtë jetesë, në këtë venë. E me konë sen, edhe një herë më atje përse une e rritë këtë shpije, këtë përparësi. E, qështë të kanë binë, qashtu e kanë dashninë. Qashtu e kanë dashninë. Edhe një rast du me të tërgua, ka shku njoni me qefë të mishtë edhe i pas kanë padeshtë shumë. Kur shkon një herë na, ja prish qika, ja prish të rezinë, e dashnin babës të miku, nuk e presen mirë. A i shkon njëri meqëm. U thotë në note, miqëve thotë, a bën jo marë me marë vajzën, a bën me marë me vetje, thotë. Se e ka nonën pa qefë dhe në ka marë mali. Po, me zi kanë prit me lonë. Kjo e sheqis tja kanë bërë respektin sa deshtë, ka po shkojnë, atër në atë kohë kanë jetë malieve rrugë, komë, edhe kërë në hi një farë mali, një farë dushkoja atje, një farë lazine i thomë në ledin, pak, unë gjënë thëtë, atë të pushojnë pak për e bapë, thëtë, si peqojnë ti me këta? Thëtë, unë e thëtë peqojnë mirë. Vallahi, salë ja u bojnë me gishtë, së gëzë kush me më gëtë. A, po, unë atë kom pa qua ty për zërë shpija atje, atë kom qua për njerë, për antarë të familjes, më të bo atje. E ti hinë të arra, qikën e vetë aty, e bon pirinishon, që ka thomë na, e rrahe kënaqë. Kur shkon të zdyt, e me reqo atje e këthen, e kur shkon të zdyt, ku nënë, që farë pritje mishtë, e ta presen e ta bojnë, si bylbyllin e presën. Pse? Krejto vlera e vajzës para prindit, qështë gjinët. Si vajza, si moshkullë, si femna, qështë dinë, a i mu gjinë. Kjo është shumë e vërdet. E ato raste kër ju ka vdek, për shambull, burri, ose ka vdek gruja, mas një kohë që janë martu, kur ka pas drejt burri mu martu, ose ajo me atë gru, qka është ba? E të shënë, ajo në varët, ajo më varet e në bastë moshës. Ka dek gruja, të shme marëm shembol, mu më mdek gruja, unë së kom moshë ma më mërtua. Që ashtu janë betu, në i pa mërtu. Jëmë ka një diri. Mazala me mi dek djalit gruja, të ashtë këtina, kështë më në rripa mërtua, se kjo është diri, është halan moshë. I duhet më konë me pasë familje. Me gjallë me dikonin, dhe është martuë, është martuë. Po dhe femna, në qofë që ka deshtë mu martuë, në atë kohë, e kanë pasë si tradit shqiptare, po thëmë, në pasë të pasë më shkullë në atë shpi, ja kanë këthyë, vlautia, djallit, miqë, sa... Dikujna që është aty që edhe konë për martes, edhe ja kanë këthyja të femen, dhe u ka artë zërë me ilëshua se o konë femen e mire, s'kanë pas qef mu dalë për i shpia i ose o konë e vlefshme, o konë kapacitet njerë, s'kanë pas qef me dalë për i shpia dhe ja kanë këthyja. Ja kanë këthyja. Në qoftë se ka dalja jo, s'ka pas kush me marë, ose edhe jo s'ka deshtë mu martu aty, edhe asë i rastit ka pas, o deshtë me lëshua. E ka lëshua, dalë u martu diku qeter, qeter e ven. Burri ka dek, burë s'ka pas, ka shku të prindit, kure ka në vonë prindit, edhe kështu që ka marë funda jo punët saj. Basa Bajram, ti na tha që dohas mate sotit s'po të pëlqejnë. Cila kish me qenë porosia jote që me më bo pak ma mirë? Porosia jeme për zonë është që edhe kom dhonë, e këmë thonë shumë herë, zëtë të dasmave i kanë fajet.
Na kur jem shkua, kur jem shkuaj, a të thashtë i kem pas surlje të panë me veti, asishtë. Jem dole, na kanë tesh, oh, hështë gjeldën e, emën e për emën e ku ja ku shkuja ka ditë emën e, jem marrë veshe, jem ullë, oh, hështë gjeldën burë me hajru kofte, a mu nërte fjallë, mu marrë veshë fjallë, më rëmë veshë. Shkojmë sot, ato nuk nalën veglat ati ato auto palanta, ato dreqe, ato Allah bofsh me rahmet, djere babim, e babim. A i zot i shpiz, del që aty me 2-3 familje, tesh, edhe të për cilë që ashtu. Veshti me mujtë mu marrë vesh me insonin e gjallë. Pse mos me i ndalë 5 minuta? Edhe kur shkojnë me i marrë nusën atje, edhe që shku me i marrë nusën, unë e kom shku në për këto dasma, me qef nuk shkoj, po më duhet më shku. Me më thirë, këj më duhet më shku, me që këtë zori. A di, s'kom qare pa shku. Pse na shkojnë edhe nuk i ndalin? Nuk i ndalin, po gratë i tyne, burat e tyne, këcejnë, bëjnë, bëjnë, daullat, bëjnë, misë i beti Allahit, kështu që nuk është të lovije jo dasëm. Jo dasëm me marrë veshkje, mu knash njerëzit që jo kjanë në dasëm e ka pa një shok që se ka pa, nështë a ka njerë që se në pa 10 vjetë aty se ajo konë në Austria, janë, në Gjermonia, në Amerika, o shtarë për që ato, për qatë vikend i ka qitë puna dhe me i po njerëzit edhe s'mundet më folë me kurkonin. Aja është më ndalë, anë i dihet që se dhajret bjen, une vetë kur jem shkun për dasma, hoqët, gjithmonë kam kenë hoqët, haqjit, burat vjetër në balë copës, une me hoqën e kom thanë hoqë, që shpimajmë dasmen. A, dasmen e mba në ti, je i thirën, e ti e më ndasme, ja. Hoqë, 20 minuta keme folë ti. Keme folë ti. 20 minuta kanë me folë soba për qef kush donë me konin, edhe me bonë një qesharake, një mahi. 40 minuta, 20 minuta, unë e mbaj dasmen me instrumenta me konë. Edhe e kem qu shumë bukur, shumë bukur. Shumë fjallë të asaj kohë i kom në tru dhe dite e sotit, i burrave vjetër, që i kom nje, e sot se nje, kur një fjallë s'mon një shme nje. Për ata është, po dhe nuk po duhet, kësi në trive së duhet, është i këto mesele, këto fjallë, këto që i kem përdorë na natë vjetërit. Natë vjetërit jem marrëve shumë me që është me thonë me indirek fjallin, jo direk, po me indirek, jem marrë vesh edhe kem kalu mirë, kem kalu mirë, kem pas dashnin e mirë, kem pas tana, vallajt, okon, koha me hongre, me bon se faje, me uveshe, është koha sot, sot është koha, për avanturizm është sot koha, është e vërtet, për kush mundet, a i këna që njëmë unë e atëherë kur jam konë. Edhe jo sa allonë e veç tonë të atë vjetërit janë matë në aqënë. Paca Bajram, falimderit shumë për kuonë që në ndatë edhe për mikpritjen këto që në abutë. Ani, falimderit unë një herën për jush e ju për mi e 5 herë falimderit që kini ardhë me marë pjesë e me i shprejhë unë këtë dëshirë në teme që ka kumë pasë dëshirë dhe që ka kumë dëshirë, edhe që ka kom folë, edhe që ka kom, që se nështë edhe isha adekë, edhe së më kitë vetë kush mazë, isha shkua këto si kitë i e kur kush. Faleminderit për juve. Mishë të televizionit tonë, ka që kishën përgaditur për sot, dherën takimin tonë të ardhëshëm, mirë mbeqe.